Që ta dini ju, atë shprehjen e famshme kap çfarë kapësh, që u bë shumë moderne në Shqipëri, sepse përdoren nga njerëzit që e udhëheqin këtë vend, i pari fare e pas ka thënë ky burri këtu. Them ky burri këtu sepse ky është një nga njerëzit që e bëri Amerikën më të begat, sepse prodhoi makina në mas për amerikanët dhe për gjithë botën. Ai quhet Henry Ford dhe do t'ju tregoj pak momentin ku ai e përshkron momenti ku thot kap çfarë të kapësh. Shikoni këtu, kap çfarë të kapësh, sa ke mundësi për të kapur. Ata janë spekulatorët, janë shfrytëzuesit, janë molla e kalbur që dëmton gjithmonë biznesin e vërtet. Sapo e kam mbaruar së lexuari librin Henry Ford, Jeta dhe puna ime, është një libër i shkëlqyer që dua t'ju rekomandoj dhe juve, sepse tregon jetën e një djali 12 vjeçar që u rrit në një fermë dhe nuk i pëlqeu kur puna në fshat. Ishte i lindur mekanik, siç thoshte mamaja vet, dhe gjithë jetën ja kushtoi ndërtimit të makinave. Tregon se si arriti ta transformoi biznesin miliarda dollarësh. Ishte një njerëz shumë i pasur, po me një zemër shumë të madhe për t'i paguar siç duhet punëtorët e vet dhe për t'ulur kostot në maksimum që konsumatori në fund të merrte një makinë të lirë dhe të ishte përballueshme për të gjitha shtresat e shoqërisë.